Pjesa e dytë, dashur miq, gjatë publicitetit, debatet kanë qenë të ashpra midis tribalistit që kam në krah, jo, ai është tribalist. Dhe intelektualit që kam atje. Jo, kështu shajmë ti. Unë intelektual jam. Milaim me vlera, direkt qoftë kemi një gjithashtu. Opinion ndaj asaj që tha Bledimane. Unë nuk kam opinion, por kam fakte komplet tjera. E para, sot Edi Rama në Kosovë të pjesa dërmuse, edhe të Lidhja Demokratike, edhe të Partia Demokratike, edhe të gjitha partit, edhe AK-ja shihet si hero. Vjosa Osmani, edhim kanë përfaqëson për momentin Kosovë në bazë gjitha hulumtimeve. 0.2% Vjosa Osmani nuk përfaqëson asken. Dhe unë, trishtohem kur Bledi Mane folë në mënyrë të përgjësume dhe i fut gjerat blok. E vërteta është kjo, që historikisht Lidhja Demokratike e Kosovës, një parti e regjistruar dikur në Beograd, me kryetar Isa Mustafa, një puro komunist Jugoslav, historikisht ka qenë afër me Sali Berishën. Partia Demokratike e Kosovës dhe parti tjera historikisht kanë qenë të afërta me Partinë Socialiste. Por qytetarët e Kosovës dhe të Shqipërisë nuk bojnë dallime krahinore për shkak të liderëve politik. Unë ju garantoj diçka, që Edi Rama ka kohë që shihet si minister minimumi, minister i punëve të jashtme të Republikës Kosovës. Okay. I dashur Bledi, Kosova nuk ka ministri të punëve të jashtme, dhe duke qenë unë rrethim keni zonjën Gërvalla. Njerëzit e mi, a? Keni zonjën Gërvalla. Zonja Gërvalla është, domethënë, mjerimi më i madh i ministrisë punëve të jashtme. Vler Gjakova atë.